they are building up their last court to police, but they are in full. Another, my number is the mentor, cause the face is the non-primary letter of New Stima, passport, visa, passport, and gravity, he called it penal. Në referim në në 328 kodit procedurës penale dhe 405 paragrafit të të pojtë kodit procedurës penale, verifikojmë një të marët parëmë proces i pandeore, para të të villojmë me generalitetet, është prezent përkësysi. Pa, Ilian Shkere. Ilian Shkere. Numër licenca? Po, të gjive për efekt të audios, dhe një. Atërë do vetoni pra gjukatë se do vojnë përkëtim të drejtë, me nuk do të devijoni asgjë nga përkëtimi që do i vojtë pandeore. Beton. Shumë në lidhje me pandeore nuk me së ti. Amin. Të nëndës? Anëndës. Emine. Vatlin dhe juve? Zonë të ari. Zonë. Zonë? Ari. Ja, nuk në. Nuk ka. Arsimi? Sizin dhe eğitim durumu? Komisyon. Komisyon dhe turku. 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 Avukat ka? Evet. Pa, avukatı? Altın cevap. Avukat e ati një gjata. Në avukat e ati një gjata. Prezent, me nëmë licenë të 222 dhe